fjalë, është ftohës do fjalë, këtë që të antima, është ftohë po sjeshe që më je, s'ka je. Dorën zjas, që ta heqë të mas, pasë të jetë të përvon, dhe vetën ta humbas, nëse ti perform a song which lyrics is very true. It's this is the man's world, but it would be nothing without a woman or a girl. Enjoy. We're good.
Mulțumim, mulțumim Inis Nesiri, o voce de aur, la fel ca și trofeul pe care l-a câștigat Cerbul de Aur, un festival de prestigiu, marca Televiziunea Română.